keni në ekranet e juaja. Sot kam kënaqësinë në studion të ndaj me onkologun Dr. Arben Bislimi, me të cilën sigurisht do të flasim për kancerin e gjirit, simptomat, fazat dhe shumë çka tjetër. Mirëmëngjesi doktor, mirë se jave vot. Mirëmëngjesi, mirë se u gjetëm. Atëherë fillimisht për ne dhe gjithë shikuesit tonë të flasim çfarë është kanceri i gjirit dhe cilat janë simptomat e kësaj sëmundje. Po tash po flitet gjithandej gjatë tetorit për këtë sëmundje, domethënë si muaj i ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit. Është kanceri i gjirit është sëmundje malinje, e cila nga vetë emri po tregon se është sëmundje që atakon gjirin, domethënë. Kryesisht është sëmundje e femrave, e grave, për shkak të strukturës anatomike që ka gruaja, femra, po nuk përjashtohen edhe meshkujt. Domethënë, është rezultati një ndryshimi neoplazik që ndodhë në gji, dhe si e tillë duhet i kushtohet një kujdes, për shkak se është nga ato sëmundje që mundësia e parandalimit gati se nuk ekziston, por duhet e vetmja armë që e kemi në dorë është zbulimi i hershëm. Zbulimi i hershëm. Shpeshherë para se të shkohet te mjeku mund ta identifikojnë shumë gra, sidomos si shpjegohet ashtu janë disa kokra në pjesën e gjirit. A janë gjitha ato kokra kanceroze, doktor? Qëllimi jon është që të mos të vije deri te kjo që të krijohet ajo kokër, ajo mas, domethënë. Sepse vetë sëmundja, vetë kancerin këtë rast i gjirit, ka një dekurs të gjatë të krijimit të asaj mase. Mendohet se për me u formu kështu 1 cm afërsisht e masës, i duhet një kohë e gjatë 2 deri në 6-7 vjetë. Do më thonë, është një dekurs i gjatë i krijimit të kësaj mase, dhe qëllimi jonë, si profesionist, në këtë rast edhe i fushatave që bëhen, është që mos të vije deri te krijimi i kësaj mase, dhe më thonë i këti centimetri cili mund të palpohet. Për shkak se mendohet se në 1 cm mundësia për me prek me dorë është shumë e vogël. Dhe sepse kur krijohet si 1 cm, atëherë mos them se jemi vonë, por atëherë duhet mendohet për menaxhim tashmë të sëmundjes, e cila së pari duhet të vërtetohet, të verifikohet me biopsi, pastaj të shikohet se në çfarë stadi jemi edhe si të menaxhohet tutje. E përmendet se si një mas, për shembull, ne themi se duhet të njohim trupin tonë së pari, dhe më thonë, të mos frigohemi nga palpimi apo prekja kontinuale e gjoksave, e gjinjeve, të ngrat, janë edhe rekomandimet se kur duhet bo, diku me njerë pas periudhës pubertetit, po diku pas moshës 20 vjeqare, është mirë që të kjetë kujdes në këtë drejtim. Përshkak se me rritjen e moshës, edhe incidenca e mundësisë shfaqjes së mundjeve malinje rritet. Dihet se të gjitha sëmundjet malinje, në veçantë kanceri i gjirit, tek moshat e reja është më i rrallë, por jo që është i pamundur. Kemi edhe moshat e reja. Kemi rastë, sidomos kohëve të fundit. Dhe mesatarja e moshës së shfaqjes së kësaj sëmundje është dikon 47 deri në 54-5 vjeç. Domethënë një mesatare moshës së mesme dhe e tham se rekomandimet janë pas moshës 40 vjeqara, gjithmonë duhet të bëhet spakonia në vit një mamografi, kurse para kësaj moshe janë procedura tjera diagnostike me ultrazë, dhe nëse ultrazëri eventualisht gjenë diçka që duhet të plotësohet me mamografi, nuk do të thotë që duhet të pritet kjo moshë për me kry këtë procedurë diagnostike. E përmendet këtë pjesën e kokrës deri në 1 cm, është e vështirë të identifikohet nga vetë ekzaminimit, them, në shtëpi, që shumë gra tashmë po besojve që bëjnë, me qenë se jemi edhe tek në muajin e ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit. Është i lehtë identifikimi para se të formohet ajo shtresa? Pikërisht këto procedura diagnostike që i përmendëm, do më thonë e plotësojnë njëra tjetrën, atë që ka ndoshta nuk arrim të identifikojmë... Më falë, doktor, po mendoj në shtëpi, mund të identifikoj disi vetën se nuk është diçka në regull?
është fjallë për vetë examinimin. Po tash këtu janë masat e kujdesit dhe jashtu quajtur edukim shëndetësor. Po nuk janë të mjaftueshme. Mund të jenë diçka fillestare iniciale për me kërku ndihmën e mjekut. Për shembull, çdo ndryshim eventual, meqenëse se janë organe bilaterale, do të thonë të dy anshme, çdo ndryshim i mallësisë eventual duhet të kërkohet ndihma e mjekut. Çdo si simptom, për shembull, nëse vren diçka, përmendëm ndonjë kokën, ndonjë mas, dikon, nëse kemi tërheqje të majës së xhirit, nëse kemi ndonjë rrudhosje të lëkurës, apo tërheqje mbrapa, dikon të strukturës komplet të xhirit. Këto janë stade tjera, pastaj stade më të avancuara, kur xhiri duket tamam si një lëkurë, një levore portokalli. Po këto janë stadet e avancuara të cilat kërkojnë një trajtim diçka më agresive dhe po kjo nuk është ajo që ne dëshirojmë. Sigurisht, po prandaj nuk është qëllimi jo, nuk është fokusi jo, nuk është ajo çka ne dëshirojmë. Domethënë dëshira jon është që të mos krijohet kjo mas, domethënë të arrim të parandalojmë dhe të bëjmë pikërisht këtë vetëdijsim. Tash jemi në mendoj se përpara e kemi quajtë vetëdijsim, tash po e quajmë ndërgjegjësim. Është diçka më mirë, është një situatë më e favorshme. Sidomos gjatë tetorit po shihet komplet edhe mediat të shkruara edhe elektronike dhe të gjitha po i kushtojnë një rëndësi më të madhe. Edhe këto shoqatat, asociacionet, organizatat, edhe të grave të cilat si po quen të mbjetuara, me përvojët e veta, edhe këto po reflektojnë. Gjithë, kretë kjo është e mirë, cila reflekton pozitivisht dhe... Tek masë, absolutisht, dhe të masë, edhe tek individet dhe të familja që të dhjetë se pse duhet pas moshës 20 vjeqare të bërë një mamografi. Ndoshta më herët nuk po e them se nuk është... nuk e kanë ditë, por informacioni ka qenë ndoshta pak më i mangët. Bile e them me plot fjalë se që nga viti 2016, kur kemi fillu si përfaqësoj edhe shoqatën në onkologëve të Kosovës, me shoqatat e grave, në këtë rast me Jeta Vitën, kemi pas fillu në për me i lëviz, me i vizitu të gjitha qendrat e Kosovës. Do më thonë edhe ato zonat më të larkëta, ku se tash për gjeneratet të reja është e letë, është interneti, është telefoni dhe vazhdimisht kemi updateim të informacione. Por në zona tjera ku ndoshta edhe nuk arrinë me për arsye të ndryshme, ne kemi shëtit, kemi lëvizë të gjitha qendrat e Kosovës dhe beso që më herët ka qenë dhe tabu të flitet, ndoshta për xhirin si organ, më pastaj për sëmundjen që e atakon atë. Tash jemi në situatë më të favorshme. Definitivisht, kjo është edhe e prekshme në klinikë, aty ku punoj. Këto 2-3 vite, këto 3-4 vitet e fundit, derisa më herët pacientët që kanë ardhur aty të diagnostikuar, kryesisht kanë qenë në stade më të avancuara, i 3 dhe i 4, kurse tash i kemi veç stadet 1 dhe 2. Dhe më thonë që edhe mundësia menaxhimit të smundjes dhe kurimit ka një potencial më të lirë dhe më të favorshëm. Janë pozitiv, sigurisht. Ma bëjnë në dje se kemi një telefonat, një shikues. Mirë më ngjese. Mirë më ngjese. Por, në një zonjë. Për shëndetje për nuve me studjeve, për shëndetje për doktorin. Gjithashtu edhe për juve. Por, në një. Da është ta me dhe doktorin gjithë ka para 3-4 vjetë i kom pasë detricista, dhe ato më patën në vitë ko gjashon. E pa nëjë kolegi doktorit të patë tonë me shtia të gjilpone me bo atë biopsin dhe këto, doktorit e dhe. Po, po. Edhe, dikush tjetër në patë tonë, jo nuk bën me bo, pa nëjë, kështu du që nuk ishtë dasht me bo ato me gjilpone, edhe dashta me dhe doktorit, pëse me bo me gjilpone, me bo. Kështu që e kumë jeme një pacient që ka thonë shëri gjilpones, kur është ku jashtetit, ka thonë nuk ka po kanë tërsa ta jashtetit, unë kanë thonë që këta në Kosovë kanë gabuar. Në të ndarë se kom posë të dhërë, edhe mund ka thonë e kolegu i që do të me bëmë e shkizidonën. Po fakt në shkizë, doktor, për matë 4-5 dite, alo, po të dëgjoj? Po, po, po të dëgjoj, zoj.
Mas ka zgjati që doktor merë një farë cicri, se isha në fund cicri, edhe ato cisat merë herë, me një herë urduke në randë. Edhe, po du me të vetë doktor, sa janë të rezikshme cisat, edhe pse ato janë shumë adikshë të vogla, me masi shumë të vocëra, edhe doktor me një doktor, në sa vjetë duhet me vëmë mamogramin, në sa vjetë të në jam të 75 vjeqare, edhe, a është të rezikshme mamogramin, doktor, a ka reza, a është të rezikshme? Faleminderit për pyetjet, zonjë. Kalofi bukur po. Gjithashtu edhe ju shëndet. Për çka po bëhet fjalë, doktor, për Gjilbëra? Spari zonja, domethënë, ka pas të evidentuara disa formacione cistike si duket në gji dhe tash se a duhet të aspirohen atë të mirët materiali edhe të dërgohet për ekzaminim. Këtë e vendosin, domethënë, radiologët dhe ata që mirën me diagnostik. Por, janë disa kriterë edhe këtu. Të formacionet cistike që janë më të mëdha si diameter dhe të cilat mund të bëjnë presion qëfar do qoftë aty ku janë, mund të japin edhe dhimbje për shemë dhe nuk dihet, nuk arrin me ultrazët të shofin se mos ka në strukturë diçka tjetër mbrenda, sepse nga njerë edhe për mbrenda formacionit cistik mund të fshijet diçka rral, por mund të fshijet edhe për atë ndoshta mendoj se kanë vendos me aspiru dhe me marë materiale për ekzaminim. Për ndryshe, formacionit cistike si të tila nuk është që kanë ndonjë rrezik dhe janë vështirë alterojnë në diçka malinje. Kryesisht resorbohen, do më thonë, me kohën, varësisht nga mosha dhe ndryshimet, zonja qenka e moshës që është postmenstruale, por tek moshat më të reja, kur janë ato ndryshimet mujore, kryesisht edhe resorbohen, do më thonë, gjatë ndryshimeve të organizmit, ato ndryshimet hormonale të ciklit mujor. Se a është dasht apo nuk është dasht, do më thonë, kjo është përgjigje ndoshta që është edhe individuale, por unë mendoj se gjithmonë duhet kërkohet kur diçka dyshohet, dhe mundësia për me alteru në diçka malinje është, se i kanë thonë, që ke gabuse, ke bo dhe ka mujt me u zhvillu një kancer, është minimale. Dhe përgjigja se kur duhet të bëhet mamografia, moshën që e ka zonja, spaku një herë në vit ose në dy vite duhet të përcillet me mamografi dhe si procedur nuk është që ka ndo një sasit të madhe të rezëve. Faktikisht mamografia është një rentgen, një grafi e rezëve X, e cila përdoret për gjirin këtë ras dhe ato janë, rezët janë që mundësia eksponimit është minimal, kur e balancojmë dhe e krasojmë me benefitin e përfitimin e madhë që e kemi si procedurë. Dhe më thonë, praktikisht është e pa krasushme dhe pa diskutushme se a dëmtohemi në krasim atës se sa përfitojmë përshka këtë informacionëve që në jepë shumë heret për diçka eventuale në gji. Ashtë trashëgues kanceri gjiret? Jo, do më thonë, faktikisht jo, e thash shumë shpejt. 68% të rasteve si faktor risku mund të logaritet së është e trashëgueshme. Do më thonë, gjdo... Përqindje e vogël, krasë me faktorje. Praktikisht gjdo gjë edhe mund të trashëgohet, kushtimisht. Deri sa themi që në faktor risku hynë trashëgimia dhe përshamo nëse linja e parë dhe e trashëgëmis nëna, motra kanë qenë të atakuar, linja e dytë halat, tezet, dhe më thonë diqka më largë, si e tjilë risku për me u ataku nga kjo sëmundje eksiston. Edhe faktor tjertë të risku, dhe më thonë që përveç që trashëgëmis që i përmendet. Janë një dy teste genetike që bën në rastet të kategorive me risk, bërë CA 1 dhe 2, të cilat në japën informacione për mutacionet eventuale të këtyre gjeneve, por atë që
e thash në fillim që e thash jo me shpejtësi. Dhe më thonë, 6-8% vetëm nga këto faktor është mundësia për me u përcjell të gjenerata tjera. Mm-hmm. Po nuk është që përjashtohet. Si do qoftë, po e them prap, ato femra, ato gratë të cilat kanë pas në familje, këto në afërsi këtë linjën e parë të trashëgimisë, dikent me kancer gjiri, duhet të kenë një kujdes më të shtuar, mm-hmm. dhe duhet t'i përmban këty në rekomandimeve, ndoshta me një kujdes më të madhë, dhe të mos i presin këto moshën 20 vjeqare dhe të vazhdojt me mamografi, por të bëjnë më herët edhe procedura tjera, dhe më thonë, me ultrazë dhe me vetë ekzaminim. Thjesht ti kushtot një kujdes më i madhë trupit të vetë. A ka mundësi që të ulim rrezikun për të prekur nga kanceri i gjirit? Ato faktorët e riskut të cilët ne mund të ndryshojmë, sepse faktorët e riskut, rrezikut, të cilët nuk mund të ndryshojmë, ishte pikërisht ky faktori gjenetik. Mm. Pastaj është faktori mosh, që moshën ne nuk mund të ndrojmë atë që e kemi. Mm. Faktori gjini, dhe më thonë, gjdo grua kushtimisht është rezikuar, vetëm se është grua, pikërish për shkak të ndërtimit strukturës anatomike të gjirit. Kurse, këto nuk mund të ndryshojmë, nuk kemi në dorë për me ndryshu, por mundësia ndryshimit është faktor tjetër risku, dhe më thonë, stili jetës, mbi pesha, obeziteti, mund është me thonë për shkamull se pse obeziteti, pse aktiviteti fizik. Mendohet se pikërisht indi adipoz, në këtë rast të personat obez, ka një mundësi më të lartë për nivele më të lartë të estrogenit. Estrogeni është një hormon që prodhohet më tepër tek femrat, dhe si tillë, mendohet se rritë riskun për zhvillimin një kancerit të gjirit në këtë ras. Pastaj aktiviteti fizik të sportistët që janë aktiv fizikisht, mendohet se kanë një mundësi, një risk më të ulët për këtë sëmundje. Kjo jeta sedentare që po thojnë këta vëllezërit tanë në Shqipëri, se ne më pak e përdorim si term, jeta sedentare dhe më thonë kjo pa aktivitet, qëndrimi vazhdimisht ullur, qoftë në punë, qoftë vetëm në makinë, edhe pa pas aktivitet ditorë të mjaftueshëm, edhe kjo është faktor risku që ndoshta mund të kontriboj. Gjitha këto, ne pastaj, veset e këqia, duhani, alkoholi... Këto jo vetëm të kanceri gjirit, po dhe shumë së mundje tjera, sigurisht janë. Këto ne mund t'i menagjojmë, dhe më thonë. Praktikisht i kemi në dorë dhe mund t'i ndryshojmë. Por, prapo e them, gjitha faktor që i përmendëm, edhe pse janë të shumët, nuk është që kanë ndonjë impakt edhe shumë të madhë, përshkak se shumica e rasteve që vinë me këtë sëmundje të diagnostikuar, gati se nuk e kanë asnjë nga këta faktorë. Më thonë, në përgjithësi, kanceri i gjirit dhe sëmundje tjera malinje, shfaqen krejtësisht në mënyrë sporadike. Derisa janë të tilla dhe themi lirisht se janë dinake në zhvillim, në shfaqje dhe pastaj më tutje në organizim, është vështirë të kapën në stadet e hershme. Si dhe mos kanceri i gjirit, përshkak se ne, ai shkaktari, ai dëmtuesi që po e bën dëmtimin e ADN-it të bërthamës qelizore, po e shkakton atë mutacionin për me mavon, për me bot që organizimin qelizor dhe prishin e atyre mekanizmeve regulator dhe matutje vazhdon edhe krimi masës, akoma është mister, dhe më thonë, dhe pse mund të supozohet se mund të jetë ndonjë virus, ndonjë dhe më thonë, krita onkogene tjere, bakterit, faktorët radioaktive tjera e tjera, prapë mbetet mister edhe si t'il, po e cek prapë atë që e thash në fillim, se të vetëmen armë që e kemi në dorë, se për kancerit të gjirit është, ta rrim, ta identifikojmë
heret akoma pa mbërri me u zhvillu mjaftushëm për me na bo probleme ma tutje. Po nona gjithënse, sa janë të rezikuara, shpesher kam dëgjuar që gjithënja ndihmon shumë në mos zhvillimin e kancerit. Edhe kjo futet në këto faktorët e riskut relevant që mund me ullë ose me rrit potencialje në shpoqës e kësaj se mundje. Më thonë, me ndohet se laktacioni apo gjithënja e ullë riskun e shfaqjes së kancerit të gjirit. Pastaj, gratë që lindin fëmi para moshës 25 vjeqare, dhe më thonë, mendohet se ka një risk më të ullit për shfaqjen e kësaj së mundje. Dhe ato nulli paret, si themeni, ato që nuk fatkesish për arsye të ndrësh, për ku e dion, nuk kanë lind fëmi, kanë mendohet se ka një risk më të lartë për me, por prapo kthehena te ajo që e thash, edhe këto futen në kategorinë aty në faktorëve të riskut që nuk mund t'i menaxhojmë, por prap nuk janë determinante madhe. Nuk janë determinante madhe, por si të tillë përmenden, për shkak se potencialisht mund të ndikojnë. Pikërisht qëllimi është, efekti është të rritja këtyre nivelit të praktikisht delevimi i këtyre të estrogeneve, dhe më thonë hormoneve femrore. Në organizëm. Mi shumë plasim pak edhe për trajtimin. Trajtimi i kancerit të gjirit varet nga stadi. Nga stadi, dhe më thonë se kur diagnostikohet. Sa më i hershëm stadi i së mundjes, aqë më i favorshëm është, dhe më thonë, në përgjësi prognoza dhe përfitimi edhe i pacientit, por dhe i joni si profesionisht edhe i shoqërisë. Sa më i avancuar stadi, sa më i lartë stadi i së mundjes, mundësia e kurimit është më kufizuar edhe benefiti është më i ulët. Tash, ato karcinomat in situ, që po kemi raste dhe të tila, dhe më thonë, kur akoma së mundja qelizat malinje nuk e kanë kalu epitelin, si të tila quëtë stadi zero, kanë, dhe më thonë, menagjimi tyre dhe shërimi, mund them, është maksimal, dhe më thonë, 100%, vetëm me një kirurgji, dhe varësisht nga stadi i nga potenciali receptorëve hormonal mund të trajtohen vetëm me to pa procedurat e tjera. Tashit me rritin e stazit ndryshon varësisht nga parametrat që i kemi, nga statusi limfonoduleve, aty në njëve limfatike që janë nën shqetull, nëse janë të atakuara, ato dhe janë të prekura dhe dhe më thonë stadi tash rritet. Këto janë parametrat të cilat në masa e tumorit, numri limfonodove të prekura nga së mundja dhe faktore tjerë, diferencimi histologik. Këto janë parametrat që ne i mbledhim, i shikojmë dhe bët stadifikimi, përveç stadifikimit patologik që nga vjen nga patologu në momentin që vjen biopsia, bët edhe korelimi klinik, në më thonë edhe stadifikimi klinik dhe si pastaj, në basaj, këto parametre i mbledhim dhe vendosim matutje se si të menagjohet ky pacient. Në më thonë, qoft me kimioterapi, të kombinohet pastaj matutje të vazhdohet me radioterapi nëse janë kriteret, dhe pastaj edhe me hormonoterapi. Para ta pacient që ka nevoj, varësisht nga gjendja e receptorve, jepen edhe terapi target. Do më thonë, është një konglomerat i mundësive për menaxhim të një cëmure me kancer gjiri. Duhet të cekë se është një situatë pak më ndryshe, për shemës që ka qenë para një dekade, para 10 viteve. Edhe ndryshim, ka pësu ndryshim edhe menaxhimi i kësaj cëmundje. Për të mirë, po flasë. Në më thonë, sepse ne në onkologi bazohemi gjithë një në dy kriterë. Në se sa po arrim atë mbjetesën e lirë pas së mundje që quhet, dhe se sa po kemi sukses në mbjetesën e përgjithshme. Në më thonë, ajo periuda
prej momentit kur të fillojmë ta trajtojmë dhe përfundojmë trajtimin një pacienti, deri në periudhën eventuale kur sëmundja mund të rikthehet. Do të thonë quhet periudhë lirë pas sëmundje. Dhe kjo tjetra, kur faktikisht kemi një gjendje kur pacientja është e lirë nga sëmundja dhe vazhdon të jetë si e tillë. Do të thonë, këto dy kritere i kemi në përgjithësi në aspektin onkologjik, dhe në këto bazohet edhe suksesi jonë. Se a do të kemi apo jo sukses, krejtësisht mbaret nga stadi sëmundjes dhe thash po jo vetëm, është gjithë shka individuale. Do më thonë, është individuale, varësisht edhe nga sjellja biologjike e tumorit, edhe nga përgjigja, do më thonë, nga responzi i organizmit, dhe si til, është, mendoj se është gjithë shka individuale, por qasja e jonë, se si do t'i qasim edhe si do t'a trajtojmë, më varët nga këto kriterë dhe këto parametre që i kemi në tavolinë. Mirë shumë. Për fund, doktor, a ka shanse të rikthehet kanceri i gjirit? Veç e përmenda, do më thonë që mundësia e rikthimit, relapsit, gjithmonë ekziston. Do më thonë, nuk mund të anashkalojmë si fakt. Por, edhe këtu më varet nga shumë faktor, nga ato parametra që i përmendëm, që i ka pacienti. Dhe më thonë, varësisht nga diferencimi histologik, varësisht nga kemi të bëjme invazion apo jo, varësisht nga ata receptorët të imunohistokimik, dhe më thonë se qëfar janë, dhe më thonë janë shumë faktor që ndikojnë, po, zingjiror, për me pas mundësin e një relapsi eventual, por relapsi apo rikthimi i sëmundjes është potencialisht gjithmonë i mundshëm. Faktikisht, e thash se ka ndryshu edhe qasja e trajtimit të kësaj sëmundje, krasim me ndoshta 10 vjeqen e mahershëm, edhe për atë këtë periudhën e lirë pas sëmundje po e kemi shumë më të gjatë, edhe këtë mbjetesën e përgjithshme po e kemi definitivisht shumë më të mirë. Edhe ndoshta për fund, se edhe tendenca e menaxhimit onkologjik në përgjithësi, edhe globalisht, dhe më thonë edhe në gjithë botën, është që sëmundjet malinje gradualisht të shëndrohen në me një faforme në sëmundje kronike, nësë është e mundun, që të kenë kronicitet, dhe më thonë që të jenë të menaxhueshme, të mjekueshme vazhdimisht, dhe të kemi një dekurs sa më gjatë të personave, mos them të mbjetesës, por të kualitetit të jetës. Dhe më thonë, kjo është tendenca e jonë në aspektin e onkologjik. Mirë shumë, doktor, faleminderit shumë që ishe sot në emisionin Mëngjesi Italian.